Sot kemi unboxing të një nga modeleve më të reja të Fendit në Prive. Ky model i ri nga Fendi quhet Forward dhe është risi në Prive. Vjen me dy dust bag-et e vet të loguar Fendi Roma, me lidhëse të bardha rezervë dhe gjithashtu me një manual se si të kujdeseni me QR kodin e vet për kujdesje maksimale. Ktu ka një përzierje perfekte të elegancës dhe luksit bashkohor, e loguar nga të dyja krahat me metal palladium, me motivet e Fendit, FF, me një përzierje të lëkurës dhe copës tekstilit transpirant. Logo Fendi në pjesën e mbrapme me motivet e FF-s dhe këtu një sholl e trash, e lehtë dhe shumë komode. Është një atlete ku mund ta kombinoni lehtësisht në stilin tuaj të përditshëm me xhinse ose edhe me një veshje më klasike. Këta atlete tani e gjeni në Prive. Ju përshëndesim, miq. Fendi, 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 yeah. Fendi, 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 Fendi.